Qeveria ka quar për ratifikim në kuvend marveshjen për sigurimet shoqërore me Italinë. Në mbledhin e fundit, këqëli i ministrave vendosi të dërgojnë në parlament për shqyrtim dhe miratim projekt ligjin për njohjen e pensioneve mes Shqipëris dhe Italis të firmosur mes dy vendeve më gjash shkur të këti viti. Nga kjo marveshje do të përfitojnë bi 500.000 shqiptar që janë kontribues të sigurimeve shoqërore në Itali prej më shumë se 3 dekadash. E njëjta gjë vlen edhe për italianët që jetojnë e punojnë në Shqipëri. Marveshja e cila nisi të negociohe e 15 vite më paru firmos në Rom nga ministri i ashtë Migli Hasani dhe homologu italian Antonio Tajani. Si pas kësa i marveshje e qytetarët do të trajtohen në mënyrë të barabartë në të dy shtetet. Zdo shqiptar që është rezident dhe ka paguar kontribute në vendin fshinj do të trajtohet një loj si një italian. E një taj gjë do të vleje dhe për italianët që punojnë në Shqipëri. Në logaritin e shumës së pensioneve që do të përfitohen, do të mere në konsiderat vitet e punës në se cilin shtetë. Nga marveshja e pensioneve me Italin, pozitiv është edhe fakti se aplikimi bëhet nga vendi rezident dhe e procedurat nuk do të kenë asë kosto. Aktualisht Shqipëria ka nënshkruar marveshje për njohjen e pensioneve me 16 shtete dhe është në negociata me 17 vendet të tjera për fshirë Hollandën dhe Francën. Kërkesa i është dërguar edhe Britanisë së madhe.